Jo, lem thot po shkruan me dorë të majtë. A është haram? Nuk po mundet të thot asesi me umsu thot me të djathtën. Jo, nuk është haram me shkru me dorë të majtë, por mundohu me hangër, buk, do të me dorë djathtë. Me dorë djathtë, me shti fëmijën, me bindë, me mësu, me eduku, me hangër, dhe me pi me dorë djathtë, jo me të majtën. Ndërsa punët e tjera, punë fizike, punë lapsi, punë shkolle, punë shkrimi e tjerë, nuk ka dorë të majtë. Nëse s'mundet, nëse vetë është i krijuar që është majtist.